A është ekonomia faktori kryesor që sjell në Shqipëri rritjen e divorceve dhe si jemi momentalisht nëse flasim për këtë? Unë do të thoya që është njëri nga faktorët, në fakt ka disa faktorë të cilët e kanë sjell fatkeqësisht numrin e divorceve jo vetëm në Shqipëri, po edhe në nivel global. Disa prej tyre janë mungesa e komunikimit, disa dhuna në familje, dhuna me bazinore, për cilën ne i kemi rënë kaq shumë herë sa e kanë banë në alarmet. Janë problemet ekonomike, siç e tham, në Shqipëri është edhe emigracioni, që në vetvete bëhet një problem për familjen. Janë shkaqe në përgjithësi, të cilat janë, siç e thash, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në nivel global, edhe mosha e re e martesave, dhe sepse më pas ndodhin problematika të ndryshimit karakterit, edhe të investimit në gjëra nga më të ndryshmet, mungesa e besnikërisë. Kështu që ka një sër faktorë shoqëror, ndër të cilët unë do të thoya që është shumë i rëndësishëm edhe pjesa që në familjen nuk po investohet, në konceptin e familjes nuk po investojmë më aq sa duhet. Edhe nga ana institucionale, po edhe nga ana individuale. Unë them që një nga zgjidhjet më kryesore të kësaj krize shoqërore, e cila nuk ka si rezultat vetëm divorcet, po ka si rezultat edhe një problematik shoqërore të rritur, përsa i përket edhe dhunës, edhe mungesës komunikimit, edhe shumë gjërave të tjera të cilat ne i shohim si problematika në shoqëri, unë mendoj se bërthama në të cilën duhet të investohet si zgjidhje është pikërisht familja. Edhe është një familje e shëndetshme, në cilën duhet të investoj shteti, në rast parë, institucionet pra, duhet të investoj shoqëria, e cila nuk mendoj se po bën mjaftueshëm, duhet investoj edhe vetë individin. Qofse ne investojmë në mënyrën e duhur tek familja, atëherë ky investim na kthehet mbraps me një vlerë të jashtëzakonshme, jo vetëm për bërthamën tonë të vogël familjare, por për gjithë shoqërinë.